hodha në ajër një shigjet. Ku shkoi era? S'di as vet. Se fluturoi aq larg e shpejt, në çast, prej syrit më humbi krejt. Një këngë fryva ajrit përpjet, po se ku shkoi, s'di as vet. Se si ta dish kënga ku shkon, si ta ndjek syri kur fluturon. Shumë kohë më pas, papritur, gjeta, në një lisë ngulur ishte shigjeta, dhe kënga gjeta, fund e fillim, e kish në zemër një miku im. Shigjeta dhe kënga nga Longfellow. Shënim, kjo poezi është një lirik e famshme Longfellow që paraqet udhëtimin metaforik të një këngë krahasuar me atë të një shigjete të gjuajtur në ajër, duke demonstruar impaktin e fjalëve tona në jetën e të tjerëve. Simbolikisht, shigjeta përfaqëson fjalët e rënda dhe të vrazhda, ndërsa kënga fjalët e sjelljes dhe mirësisë. Kështu, poezia përcjell permanencën e gëzimit në formën e këngës dhe impaktin e urrejtjes në formën e një shigjete. Artistikisht, poeti do të thotë se gjithçka bëjmë, apo themi, nuk shkon kurrë pa lënë gjurmë. Fjalët dhe veprat kanë pushtetin për të kënaqur e për të frymëzuar të tjerët, apo për t'i lëndtuar ata. Përktheu Artur Balli, marr nga libri Psalme për jetën.